E kumëndin në Shqipëris, ditë në sotë me ishte një ligjë i cishëm për baset online, u të në minutën e fundit. Ju keni bërë disa propozime, nuk e di janë marë parasysh apo jo? Një pjesë u morën parasysh, një pjesë nuk u morën parasysh. Me thënë drejtë. Dhe uh, ato që ishin besoj unë, më të rëndësishmet nuk u morën parasysh. Te apërsesim pak publiku të mështë të arruar. Uh, shikon, rrath parë unë jam kunder këti aktivitetit, se duhet me e përcil të mesaj. Shumë qartë, se dhe kur isha, Svëndës Kriminister, e që kërkoja me ngullëm që operacionet e policisë të ishin konkrete, dhe naturisht, e, policia e shtetit mos ta shihte këta aktivitet, pra antartëve që antë policisë shtetit, mos ta shini këta aktivitet si një element fitim prurës për ta vetë, për mes korupcionit, si që në disa hetime, dolandë, për fatë keqë, ajo që unë digjoja, ajo që unë dia, ajo që unë daja, edhe me mi, në qeveria apo edhe në Ministrinë e Brëndshme, rezultoj e vërtet. Dhe, thënë këtë, dua ta theksoj në basta, në kazino, në lotari, e që fiton është organizatori, bajnë i vathë në veshtë të histori. Mund të fitoni një herë, do humë një dhjetë herë. Mund të fitoni një herë, do humë një shtatë herë, tëtë herë, nëntë herë, e shtu me radhë. Kur, kur, unë nuk një njëri që tjetë bëri pasur për mes uh, bastëve, për mes kazinove, përmes makinave elektronike, të fatit, përmes ruletave, e këshumë e rralë. Mos e vini, pasurin tuaj, të tardurat tuaja, jetën tuaj në tavolinën e ruletës. Nuk ka dal njeri i fituar nga kjo histori. Kjo është e para, edhe nga buron edhe qëndrimi im që unë jam kundër këtyre, unë jam që këto të mbyllën. Nuk kë besërin që ka vuan njëri që, që nuk gjenë një dyqan hapur atje për më thonë apo për të luajtur për të luajtur bëgjos. Nuk besoj që e ka vuajtje shpirtrore ndo njëri, apo uh, i hejtë diçka, i hejtë